Programi e qeverisë së fjalës, nga vetë fakti që jam si ekonomiste, unë konkretisht si kandidate për kryetare në komunën e Pejës, së bashku me partinë Fjala, kam për qëllim që Pejës t'ia rikthejmë dinitetin dhe krenarinë e qytetarëve, të punojmë denjësisht për ngjalljen e ekonomisë së Pejës, për rritjen e perspektivës të qytetarëve të saj, pastaj rritjen e perspektivës së të rinjve tonë dhe një herë për gjithmonë ta shëndrojmë Pejën në një qendër e cila në të cilën sundon siguria, drejtësia, ekonomia dhe mirëqenia sociale. Metodat të cilat ne synojmë të arrim rëmëkëmbjen e ekonomisë në qytetin tonë janë përmes rritjes dhe stimulimit të investimeve nga diaspora, ku ne e dim që deri më tani ata kanë qenë shumë të interesuar të japin të gjithçka atë, do të thonë të japin planet e tyre për të realizuar atë që ka dëmë, mirë po, ne e dim që shumicës ju ka ofruar edhe haraqe. Tatimet e ulta janë në mënyrë efikase për zhvillimin e ekonomisë në vend dhe stimulimin e investimeve të jashtme. Tjetër shtyllë të cilën ne do ta realizojmë është edhe bujqësia si strategji tjetër në komunën tonë, ashtu edhe në vende tjera e cila është lënë anash. Ne si parti, konkretisht unë, do të subvencionoj dhe stimuloj fuqishëm bujqësi në mënyrë që produktet e tyra të tyre të promovohen sa më shumë në treg, si në vend ashtu dhe në jashtë tregut. Gjithashtu, Peja është njëra ndër qytetet turistike të cilës i mungon marketingu. Si në mënyrë për shembull, Peja ka bjeshkët e nemona shumë afër qytetit, mund të themi 1 kilometra larg qytetit, ku këtyre bjeshkëve u mungon promovimi i tyre, marketingu si që duhet, ku këtu parashohim që drejtoria e turizmit bashkë me agencionin turistik duhet të kenë bashkëpunim edhe me një zyre të informimit, ku të kenë edhe kioske, jo vetëm brenda qytetit, por edhe jashtë. Faleminderit zonja Kelmendit.